Deputetja e Partisë së Lirisë Monika Kryemadhi, e cila po hetohet nga prokuroria e posaçme në ndyshimet për disa vepra penale, humbet betejën e radhës në gjykatën e lartë. Përmes një rekursi, ligjvënësja vuri në lëvizje institucionin e drejtësisë duke kundërshtuar dy vendime të gjykatës së posaçme dhe asaj të apelit të posaçëm në lidhje me një telefon celular të sekuestruar nga SPAK në kuadër të hetimit penal. Deputetja Kryemadhi pretendon se prokuroria e posaçme ka shkelur ligjin duke ushtruar kontroll në banesën e nënës së saj, është gjetur dhe celulari. Ajo pretendon se iPhone-i është i saj dhe për këtë arsye SPAK-u nuk mund të sekuestrojë sende personale të deputetit pa marrë më parë autorizim tek kuvendi për shkak të imunitetit që gëzon. Por SPAK jep sikundër argument se celulari është sekuestruar në një banesë ku jeton nëna e Monika Kryemadhit, ku nuk ka asnjë pengesë ligjore. Gjykata e lartë ka vendosur të mos e pranojë rekursin e deputetes, dhe pse argumentet ku është bazuar mbeten për të parë kur të arsyetohet vendimi. SPAK po heton Monika Kryemadhin dhe bashkë shortin e saj ish presidentin Ilir Meta në lidhje me kontratat e lobimit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dosjen Chesdia dhe një herazi po hetohet dhe pasuria e tyre.